Oh. Luca, how you doing? Olio. Olio, olio, olio. Një buqet lule. Kom djali, Allah. Na e luat ballë, Pa, pak. a jam mirë me shnet, Mirë jam shumë. Mirë. Familja, Gjithë shnoshë mirë. Inshallah, dhe punë mirë. Po inshallah. Lokja, Suksese. Lokja u bo ma e famshme se kabineti jam. Janë kushti, bre. Unë ty du pesë i ditë që e dalë ti për burgu ke folë. Po. Po më harru edhe du se me të pas fjalë të jemi. Albin, unë jam edhe një farë në dusje e rregull. Këto jam marrë. E kom lexu që aty edhe të Skënderbeu që ato që është e trash, po, krejt. Edhe jem dalje bull kom kajt. Për Skënderbeu të tha se a ke menu që bas 500 vjetë e kanë dikush për tipës. Edhe fola edhe kajta për të. Po vallahi, e maj të kryt, edhe ty të komatit të kryt. Po duhet na bol valla. Jo për interes, po për ven, për krejt, për mërimet që i kom përjetu të në jetën, pej Serbie. Allah, që ka pas familja jeme, që që më rritur në, e ashtu, po më lonë. Vjerzit nuk po din. Dhuratën qikës, diçka i kom. Oh. Oh, Inshallah, rritet. Faleminderit shumë. Edhe i kom mësu, inshallah, i get. Bam, bam, Faleminderit. jem qef. Hajde. E uraj episodit. Duhet shumë. Duhet, di ku ka më shku, më shumë.